Bë kështu si i shkathët, unë sikur ai atij s'i shpëton asgjë dhe ai Po po, kontrollon të ai gjithë. atij i ka ik menja sot se ai ka dal totalisht lolo. E di ça lolo ja ka dal sot ai me? Super, tha tani do iki të flej gjumë se unë kështu bëj, mua më dalin llafet edhe flej. Kur u zgju nga gjumi është bo për të fol me veten po them e di si është e ty. Se di ku e forta. Ndodhi ça ndodhi që bëm ne gjoja sikur u zum, se u thash unë gjithën e kisha me Kristin. Ai ishte epiqendra, se ai donte të dilte si lojtar, atë atij do t'ia nxirr jo. Ikte Kristi ke Juela. I thoshte kështu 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 kështu. Ikte ke Mali. E shef ça të bëni me atë, unë të hapa sytë, ai s'ma diti mu për faleminderit, e shi ça fytyre ka ai, e shi ça të përmene. Ku ndërkohë me Malin dje, tu bë muhabet, tu bë tu tu i thon njëri tjetrit, e, me ça do kapemi nesër. Kristi ndërkohë zemra mal aty poshtë. E ka të gabume këtë pra, këtë. I ka ik menja re. E di se i ka ik menja. Isha jashtë me Malin tash tu i fol nuk fliste fare, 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 fare. Fare. Ça të flasë? E, as nuk shifte në sy. Po ça ça të bëj, ça të bëj aman, ça të bëj? Ça duhet të bëj sipas teje? Po ça janë këto skema bosh ore? Ça është kjo lojë, lojë bosh. Ai s'po di më ça të bëjë ore. Nuk po s'ka më çfarë bën, jo s'po di, s'ka më. Nuk po di më si të kapi prime, e kupton, nuk ka më ku ndërhyj, ku të futet. S'po gjen ai cep që të hyj. Edhe Krusitën që po e mbante afër, tashi s'po e mban më se s'po di nga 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 të luaj. Po Krusita nuk është nga ai tip që Ore prap, ai ta drejtojë ai thotë shko te Mateo dhe bëj këtë dhe ajo ta bëjë. Po prap, ai ka thënë me veten ta maj herë afër, të shoh si do shkojë situata, ta kem afër vetes. Kur ka pa ai që s'është gjëkundi, a largu prap se ka thënë të ruj veten, të shoh herë këto që janë. Se si kam gjëna terezi. S'duket Krusita nga ato tipa kështu. S'është, edhe me ai sa kam pa unë s'është. Sa do rri me atë se i zgjut është ai, po sot ka dalë një herë lolo fare. Ore i zgjuar ai është mo. Po mos kalon në vet Jo, unë e kam këtu. Mos kalon në vetëpëlqim. Mos kalon në vetëpëlqim se fillo deliri Ma kanë ujë ato burime. Ma kanë ujë ato burime. Për tjetër, për Kristin. Crispin.